E vërteta është që definitivisht Kosova është në një krizë të reputacionit dhe definitivisht gjykata speciale e ka dëmtuar në masë të madhe. Në këtë drejtim nuk dua të prejudikoj për fajësi apo pa fajësi, po vetë procesin e veti dhe vetë do thotë titujt e gazeta ndërkombëtare janë një mënyrë direkt, indirekt apo periferë që po e dëmtojnë imazhin Kosovës dhe do thotë në një vend ku çdo ditë ke tem dialogun me Serbinë dhe krizën në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë apo mos implementimin e marrëveshjeve të parafruara dhe në anën tjetër kemi gjykatën speciale është një dëmtim që vërtet gjeneratat do ta paguajnë sepse çdo ditë më tepër do të thotë largohen investor, promovohet një jo stabilitet, qoftë politik, qoftë ekonomik dhe kur kriza i shtohet edhe kjo kampanjë që po ndodh do thotë në mediat ndërkombëtare dhe fillimin të këtij procesi, besoj që është një rëndim i këtij aktualiteti negativ të kryuar rreth Kosovës. Besoj që është koha kur duhet kemi diplomaci, duhet kemi angazhime më të madhe për të promovuar Kosovën, për të përmirësuar imazhin. Mi po nën tjetër duhet kuptohet e vërteta e hidhur që Kosova ka një kundërshtar të paskrupullt. Vetë fakti që derisa në gjykatën e Hagës fillon do thotë procesi gjyqësor kundrej krerëve të UÇK-s në qendra të ndryshme evropiane dhe në Serbi promovohet filmi rreth shtëpisë së gjelbërt. Prandaj po e mshini çfarë agresiviteti diplomatik, kulturor dhe në dimensione tjera përdor do thotë Serbia për ta anjullosur Kosovën. Dhe në këtë drejtim ky proces definitivisht është një rrethon shumë e shqetësuar që po e godet Kosovën dhe efektet negative do të jenë do thotë një periudhë kohore ndoshta deri sa të përfundoj procesi.